Të ka ndodhë ndo njëherë që të harrosh skenarin gjatë interpretimit? Të ndodhë. Më ndodhë, po, pa tjetër që më ndodhë. Si ke dalë nga situata? Si kam dalë nga situata? Nuk e di, do me thënë, do të tragoja tek Adi, me që e përmendë, dhe imitimi i Adi Krasës, ka patur një moment që unë arrova skenarin dhe jutoja dy aktorve të tjerë, dy personajëve të tjera, do me thënë që më nëzirni nga kjo situatë e lutë. Do me thënë, për publikun si fillim nuk po kuptoj, po unë e di se që vështirësi e kisha përbenda dhe u kryua një kolaps i madhe, tjetë në kapje e sheshura. Është një nga puntatat për mua më të bukur ata Adi. Dhe është lënë, ashtu ajo, ka dalë në transmetim me gjithë atë të qeshur. Në me thënë, gjitha i sikleti i madhe, shpërtheu në të qeshur dhe kur na u kujtua tekstin, ndërkohë që po qeshim, nuk flisnim dot nga i qeshura.